والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم، رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات، جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، dhalika l'fauzu l'azim Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu Allahu me mështit dhe bëkimet haqe dhe mëshire dhe tiqqofi dhe <tune> jude dhe me familje të tuaja me eme në Allahu dhe gjithë mëshirë mëshiruose falenderoj me Allahu në Zotën kërruose në botra dhe dhe bëkimet dhe ti Çofshëm i të dashurën e ti të dërguar në ti Muhammedin alayhi salatu vesselam dhe mbi të gjithat ata që ndjekin dhe pasojnë rrugën e tij deri ditën e gjykimit. Jemi përsëri së bashku në emisionin tuaj Ilustrim Praktik mbi Islamin. Lou Zoti në madh që kjo fe e madhështore, kjo fe e madhë, kjo fe e mrekullueshme, të jetë një fe që zbatohet dhe realizohet në jetën tonë, sepse Zoti i madh kur e solli këtë fe për njerëzimin, nuk e solli për qëllim tjetër vetëm sa ajo të zbatohet dhe të kthehet në një mënyrë të jetuarit, në mënyrë që njerëzit të gjejnë shpëtimin dhe lumturinë në jetë në kësaj bote dhe në botën tjetër. Dhe sërish do të ndalemi në të, një nga në një nga temat ose në një nga trajtimet e bukura të Islamit që kanë bën pikrisht me punët e zemrës, sepse siç e kemi thënë edhe më herët, nëse zemra rregullohet, rregullohet gjithë trupi, siç ka thënë për këtë i dashur i Zotit dhe i dërguar i ti, Muhammedi, alihi salatu wa Sot so në një moment të bukur, që ka të bëjë pikrisht me mbështetjen të kë Allahum. Një ju duhet i mbështetit Zotit në gjdo moment, sepse aq sa ke nevoj për Zotin, aq dhe ti duhet të mbështetesh dhe Dhe nuk ka moment një jetë një një që është në momentin kura i del nga barku i nënës nës ti, dhe në momentin kër do të dërzoj shpirtin të këzotit i ti, që mos të ketë nevoj për Zotin, e si pasoj, Kjo është një prej aty punëve që duhet jetë vazhdimisht i angazhuar me të besimtari për më thënë më mirë zemra ti. E përëtën imam Ahmed ibn Hambelin, Allahu e Mshiroft, një prej 4 imamëve të mdhej, i cili është dhe një nga themeluasit e 4 mëdhejbeve, Zotë i Mshiroft gjithë djetarët e Islamit. E kanë përëtër që është mbështetja në Zotin, ose që i thonë në rabisht të okull, tha, ajo është një punë zemre që ka të bëjë direkt me zemre në një jutë. do thotë, zemra e njëriju shpirti i ti ka nevoj për një mbështetje. Dhe kjo mbështetje do jetë të këzoti i gjithësis, të këzoti i gjithë shkaje, të këfurnizuasi, të kryuasi. A i ndorën e cilit është gjithë shka, do të mbështetesh të këzoti. Dhe mësohu që ti mësosh dhe të, të tjërët se nuk do të ketë mbarsi dhe begati njët në qofë se njëriju nuk i mbështetet zotit dhe kryuasi të ti. Si mos të një mbështetet njëriju zotit, ndërkohë që zotit i madhë na lajmëron në Kur'an duke thënë, nëse të ndodh në një dëm ose në një e keqe, kush mund ta largojë atë përveç Zotit xhallal xhelalu? Dhe nëse Zoti dëshiron një të mirë për robën e tij, kush mund ta pengojë atë nga robi i tij? Si mos i mbështetet robi i Zotit xhallal xhelalu plotësisht kur ai mëson se Zoti në Kur'an thotë wa ma min dabatin illa ala allah rizquha nuk ka gjallës mbi sipërfaqen e tokës asë në univers që jeton vetëm se Zoti ka garantuar furnizimin e saj. I dashu i Zoti dhe i dërguar i ti, Muhammedi a.s. thot, Gjibrili më ka inspiruar për i Zoti tim dhe më ka thënë se askush nuk do të vdes pa e marë atë që meriton, pa e marë furnizimin që Zoti ka përcaktuar për të. Ky është Zoti i gjithësisë dhe ky është njeriu i dobët i cili e harron zotin e ti. Dhe haron, sa i gjithmon në djenë nevojë në një mbështetje, një strehimi, e në qofë se mbështetje dhe strehimi nuk e bëndë të këzotin, atëherë njëri ju do të mbetet gjithmon i dobet, ashtu si që është natyra e ti, ashtu si që është dobsia e kryimit të ti. Zotë Gjellë Gjellalu i urdron dhe i mëson besimtarët në Kur'an në famëllartë që ti mbështetën vazhdimisht Zotit Nëse duan dashurin e ti dhe nëse duan knajsin e ti, që do të thotë të jenë vazhdimisht të lidhur me Zotin, që do të thotë të derdhen tek pragu dhe tek dera e Zotit dhe çështjet e tyre të, të adhurojnë Zotit, sepse pa dyshim Zoti është ai i cili përcakton më të mirën për robën e tij, Zoti i Madh, i drejtohet besimtarëve në Kur'an duke thënë: "Wa 'ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin." Zoti të nëse jeni më vërtet, të vërtet besimtarë të sinqertë. Gjithashtu i madhi Zoti i drejtohet Muhamedit alayhi salatu wasalam dhe i thot fa idha azamta fatawakkal ala Allah dhe nëse vendose për të bërë diçka mbështetju Allahut xhallal xhelalu gjithashtu Zoti i madh në surën el mulk kur flet për besimtarët e mirë i orienton ato që të konsolidohen me thënien e Zotit xhallal xhelalu kul huwa arrahmanu amanna bihi wa alayhi tawakkalna thuaj, ne besojmë në të gjithë mëshirshmin, a ti vetëm i kemi besuar si Zotë i vërtet, dhe vetëm a i jemi më bështetur. Fëme ju gjirë lë ka afirinim në po që afirat, ata që nuk besojnë, kush do të shpetoj nga dënimi i Zotit Gjellë Gjellar. Gjithashtu Zotë i madhë në Kuran, thot, wa alallahu fatawakkalu in kuntum mu'minin Wa ala Allahi fe li të muminun Zotit, vetëm se Zotit, vetëm se Allahu gjëllë gjëllaluhu, duhet i mështetën besimtarët e vërtet. Pra besimtarët i vërtet, mështetët në Zotin gjëllë gjëllaluhu, dhe edhin shumë mirë, se Zotit i ti nuk do të bëjë për robin e ti, vetëm se e që është më mirë. I dërguar i Allahu sallallahu alaihi wasallam i ndodhur në një situatë shumë vështirë me shokët e tij radiallahu ta'ala anhum Zoti qoftë i kënaqur prej tyre. Ishte një situatë vështirë sepse të gjithë politeistët e gatishullit arabik ishin mbledhur kundër Muhamedit alayhi salatu vesselam dhe shokëve të tij në Medinë. Që njihet ndryshe edhe në historinë islame beteja e Hendekut. Jo vetëm kaq. Mushrikët politeistët i kishin të gjitha fuqitë, i kishin të gjitha forcat. Dhe Muhamedi alayhi salatu vesselam pasi i bëri shkaqet, që kjo është një moment tjetër që ne duhet ndalemi për së qaruar se që është në të vërtet koncepti i mbështetjes së drejt të këzotit Gjellë Gjellalu hu, nuk i mbeti gjë ndorë vetëm se ti lutaj dhe ti bënd të dua zotit. Dhe normalisht, në mesin e besimtarve, kishtë edhe njërez me dy fytyra që shfaqeshin si besimtar, mirë po në bërëndësit e tyre fshihnin në dishka tjetër. Dhe një moment, për ti rebeluar njërezit ndaj udhëzimit hynorë, dhe ndaj asaj që solli për ta Muhamedi alayhi salatu vesselam filluan të ngjallnin panik në mesin e besimtarëve duke thënë se sot është situata më e vështirë, sot të gjithë njerëzit janë kundër anash, kështu që gjenda do të jetë shumë e vështirë dhe ka rrezik të zhduket me si njerëz. Alladhina atregon Zoti xhallaxhalalu në surën Al-Ahzab këtë moment kur thotë alladhina qala lahumun nas inna nasa qatë lakum fa khshohum, imanan, wa kalu wa ni amal Ata të cilët ju than njerëzit, se tërë njerëzimi është mbledhur kundra jush, e atyre ju shtua besimi, në këtë moment vështirësia, dhe kjo ishte një realitet, që në tërë njerëzimi, ishte mbledhur kundur tyre, ju shtua edhe më shumë besimi, besim besimtarve të vërtet, dhe than hasbun Allah, wa ni amal ne na mjafton Allahu ai është mbrojtësi dhe garantuesi më i mirë. Gjithashtu kjo është një shprehje që e ka përdorur i dashuri i Zotit dhe i dërguari i Tij, Khalilur Rahman Ibrahimi alayhi salatu wassalam. Siç transmetohet në hadithin e saktë se Ibrahimi i dërguari i Zotit dhe i dashuri i Tij, ai që është quajtur dhe Khalilur Rahman, E ka përdorur këtë shprehje në momentin më të vështirë që kaloi jetë në jetën e tij. Ishte momenti kur deshën ta hidhin në zjarr. Momentin kur hidhet me katapult për në zjarr, në atë moment ai thot këtë fjalë: Hasbi Allahu wa ni'mal wakeel. Mua më mjafton Allahu, ai është mbrojtësi më i mirë dhe me të vërtet i mjaftoi Zoti dhe e mbrojti me mbrojtjen më të mirë kul na janaru kuni bërden më salamen ala Ibrahim, ne urdhëruam zjarin që të bëhet shpëtim, iftohet dhe shpëtim pache për Ibrahimin alehi salatu më salam. Feja e Zotit Gjëllë Gjelaluhu e besimtarin që ti mbështetet Zotit në gjdo moment të jetës ti, kër është mirë dhe kër është në vështirësi. Normalisht, mbështetja në Zotin ka shumë dobi edhe nga ana psikologike e njëriut dhe nga ana shpirtërore, sepse besimtari asnjëherë nuk ndihet i vetmuar, asnjëherë nuk ndihet se është i lënë pas dore, ai beson se ka një Zot i cili e mbikëqyr, i cili e sheh, i cili e dëgjon, i cili i din hallet dhe problemet e tij dhe në çdo moment ai mund të ngrejë duart ke Zoti Xhallal Xhelaluhu dhe të lutet atij dhe normalisht Zoti shumë bujar do të përgjigjet, do të gjendet pranë robit të ti. Muhamedi, alehi salatu wa selan, bekimet e Zotit qofshin me të, na mëson duke thënë sikur ju ti mbështeteshit Zotit Zoti ashtu siç duhet, ashtu siç është me të vërtetë mbështetja në Zotin, Zoti i Madh do t'ju furnizonte ashtu siç furnizon si gjallësat. A e keni parë ju shembullin e Zogut, i cili niset nga foleja e tij në mëngjes me më gushën bosh dhe në darkë kthehet me gushën plot. I dërguar i Zotit këtu dha një shembull i cili përmban në vetë në vetë disa momente. Momenti i parë, dorëzimi i plot ndaj Zotit Xhella Xhelalu, siç është me rastin e gjallësave. Dhe momenti i dytë, vajtja dhe ardhja e Zogut. Zogu nuk qëndroi në folën e tij për të për të mbushur gushën e tij, po doli, u lodh dhe u kthye në darkë me gushën plot. Normalisht ne do të, të flasim më në, më në detaj me shpresën e Zotit Xhella Xhelaluhu për mbështetjen e vërtet tek Zoti Xhella Xhelaluhu kur është dhe si bëhet. Gjithashtu, i dërguar i Zotit Muhamedi alayhi salatu vesselam na ka neve besimtarëve musliman që kur të dalim nga shtëpia tona në mëngjes, ta kujtojmë veten tonë me këtë të vërtetë. I dërguar i Zotit Muhamedi alayhi salam ka thënë: kush del nga shtëpia e tij dhe thot bismillah tawakkaltu ala allah allahumma inni a'udhu bika an udilla aw udall aw azilla aw uzal aw azlima aw udram bismillah me emrin e zotit i jam bështet Allahut. O Allah, unë kërkojmë brojtën tënde, ndë që të që të të bëjt padrëtësi dikuit ose të më bëjt padrëtësi. O Allah, unë kërkojmë brojtën tënde që të humbë dikë, apo të më humbin mua, o Allah, unë kërkojmë brojtën tënde që të rëshqas, ose të i bëjtë të tjerë që të rëshqasin nga e vërteta, ose nga e drejta dhe e mira. Profeti a.s. thotë, dhe në momentin që besimtari e thot këtë lutje dhe dua, një zë thret dhe thot, po, ti për sot je po, i mjaftuar, po, ti për sot je i mjaftuar, se dole me emrin e Zotit nga shpia, dhe the, që i mbështet Zoti xhel xhelalu. Ajo që është interesante në këtë lutje është se profeti alayhi salam thotë kush del në momentin që del nga shtëpia, kush thotë, më fal, në momentin që del nga shtëpia. Pra thotë dhe del nga shtëpia që do të flasim më poshtë inshallah taala për mbështetjen e vërtet tek Zoti kur është. Gjithashtu i dërguar i Zotit një ditë i drejtohet shokëve të tij duke i jo thënë normalisht hadithi është i gjatë, hadithi është hadithi i njohur, po unë do të ndalem në atë moment ku neve na intereson për temën tonë. Thot, Zoti më ka dhuruar një dhurat 70.000 njerëz prej pasuesve të mi do të futen në xhenet pa dhënë llogari. Njerëzit që japin llogari, peshorja, ura siratit etyre, etyre, gjenet, fareme, e tjerë e tjerë, 70.000 u hapet dera xhenetit kanë punë fare me njerëzit e tjerë që japin llogari. 70000. Lo Zotin që të jemi edhe ti edhe, edhe unë që po ndjek në këtë moment për këtyn njerëzve. Dhe më pas profeti i Zotit i lën shokët e tij në Tubim dhe futet në shtëpinë e tij sallallahu alaihi wasallam. Dhe filluan njerëzit të japnin mendimet e tyre, kush do të jenë këta njerëz? Dikush thoshte, ata njerëz që kanë shoqëruar Muhamedit alayhi sallallahu alaihi wasallam dhe normalisht këta njerëz më të shquar. Dikush tjetër thajan, ata njerëz që rriten në Islam, rinohen në Islam pleqirohen në islam dhe vdesin në islam. E kështu, dikush di të ashtë një mendim tjetër, profeti a.s. doli nga shpia ti dhe i gjeti njërzi që po debatonin kush do tjenë këta njërës. Profeti tha, për shfar po debatonin? Than, krish për krisht për atë 7 tha profeti Salam, Ata janë ata cilët, la e stërkum, ata cilët nuk ju kërkojnë të tjerve që t'ju këndojnë të bëjnë yshtje në momentet e smundjes. Wala e të të gjerun, as atat cilët nuk ecin ose nuk ndikohen nga gjukimet e supersticionit. Ta them më qartë, ata njërës cilët nuk ndikohen nga shenjat o gurzeza, ose nga falet, po bë kjo, mos i pritë thonjë të natën, po kaloj qeni i zi, mos, i lajë të mërkurën, mos u thotë e, gjëra të më thonë që s'kan lidhje fare me fenë. Ata që nuk ndikohen për këtyre gjërave. Dë, tre, ata të cilët nuk shërohen me zjarë. Katër, ata që i mbështetën në Zotit të në qëta moment. Normalisht, të nëshë në gjenet pa dhëndovari është mjërësie madhe, qohet njëri për shokëve të profetit në atë moment, dhe thot o profeti i Zotit, thot profeti po. Thot lutju Zotit që dhun të jem për këtyre njerëzve. Tha profeti po, ty Zoti të ka bër për këtyre njerëzve. Në atë moment çaudë dikush tjetër. Tha o profeti i Zotit, lutju Allahut dhe për mua. Tha profeti Alayhis salam, ka biha ukasha, ta kaloj ukasha. Normalisht ky është një hadith i njohur, po që profeti Alayhis sallatu selam kur foli për 70000 njerëzit, që do të futen në xhenet pa dhënë llogari, përmendi këto cilësi dhe një prej këtyre cilësive ose karakteristikave të këtij grupi është se i mbështeten Zotit Xhella Xhelaluhu, nus Allahun që të jemi për atyre njerëzve që i mbështeten Zotit Xhella Xhelaluhu. Një moment tjetër, gjithashtu dhe ky është një moment nga jeta e të dashurit Zotit dhe dërguarit e Tij Muhammedit alayhisallatu wasalam, dhe këtë ngjarje e tregon shoku më besnik i profetit Muhammed aleyhis salam Abu Bekri zoti qoftë i kënaqur për ai thotë Abu Bekri ndërkohë që dolëm nga Mekka dhe shkuam në shpellën e Theurit është një shpellë ku profeti i Zotit aleyhis sallatu was u strehua përpara se të emigronte në Medinë thotë të nesër me në strehimit shoh plot bashkë me profetin në derën e shpelës, parin kërë e shite, cilët po kërkonin gjitha po eksploronin shkretë e mekes për të gjetër profetin Muhammed dhe shokun e ti të ngusht dhe besnik e bubekrin zoti që ofti knaqër prej ti. Thot e bubekri, në atë moment, i them profetit Alehi Salatu Veselam, ojë dërguar e Allahut, si kur ndonjëri për tyre ta uli kokën, do të na shoh. O profeti Zotit, si kur njëri për i Zotit, sikur njëri prej tyre ta uli kokën, pak do të na shohë. Tha pejgamberi alayhi salatu vesselam me besimin e patundur tek Zoti xhallal xhelaluhu, tha ja Abu Bekr, ma dhe nuk e ithnayn? Allahu thalithuhuma. O Abu Bekr, çfarë mendon ti për dy njerëz që të tretin kanë Allahum gjëllë gjëllalu. Dhe normalisht u largua këj moment sprove nga profeti i Zotit dhe Ebu Bekri, sepse normalisht ato nuk mundën që ta shohin Ebu Bekrin dhe pegamerin sallallahu aleyhi wasallam. Këto momente ka shprekse dhe përjetime ka shrenqese Zotit i përmend në Kuran në famëllartë, kur të regon këtë moment kaq të vështirë siç është përmendur në surën At-Tauba, ku Zoti xhalla xhelalu për pikërisht për këtë moment. In la tansuruhu faqad nasarahu Allahu. Dhe në fund ajetit, nëse ju nuk do ta ndihmoni atë, e ndihmon Allahu në momentin kur ishte me shokun e tij dhe i tha idhuma fil ghari idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna allaha ma'ana kur ishte në shpellë, në momentin më të vështirë, i drejtohet shokut të tij dhe mikut të tij. Mos u mërzit se Allahu është me ne. Dhe normalisht Zoti i ndihmoi ashtu siç e ka ndihmuar gjithmonë besimtarët kur ata i mbështeten Zotit me një mbështetje të vërtetë. E kemi përsëritur disa herë gjatë emisionit dhe kemi thënë mbështetja e vërtet dhe e saktë që do të thotë Se ndy lloj mbështetje është tek Zoti. Në arabisht, duka, gjuha rapet, duke gjuha arabën, duke qe qenë një gjuhë e vjetër, një gjuhë madhështore, ka dy emra për mbështetjen e vërtetë në Zot dhe mbështetjen jo të vërtetë. Po edhe ne shqip do të gjejmë Terezin, inshallah. Në arabisht mbështetja e vërtetë, e cila ndërtohet mbi bazat e shëndosha i thon Ta'akul. Ndërsa asaj që nuk është e vërtetë, që nuk ka bazat e shëndosha i thon Tawakul. Do un mendova shqip të të japë shtatë këtë dy të them të veçel. Ëh? Eh? Të veçel. Të thot si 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 budallaj. që mbështetja e vërtet është atëherë kur ndërtohet mbi bazat të shëndosha. Mbështetja e vërtet në Zotin është atëherë kur në radhë të parë ka besim dhe siguri tek Zoti. Siç e përmendëm pak më herët, nëse Zoti në dorën e tij është gjithçka. Furnizimi është në dorën e tij. E mira dhe e keqja është në dorën atëherë ky Zot i ka plotësuar të gjitha meritat që besimtari mos të druhet kur i mbështetet atij. Sepse çdo gjë është në dorën e tij dhe më të vërtet besimtari i vërtet në momentin që e ka këtë lloj besimi e ka hedhur hapin më të rëndësishëm për mbështetjen e vërtet tek Zoti Xhelel Hapi i dytë ose parimi i dytë që e bën një mbështetje të saktë dhe të vlefshme që Zoti jep begati në të dhe e bekon është që njeriu të bëj shkaqet. Njeriu ti bëj shkaqet dhe arsyet. Njerëzit tek shkaqet dhe arsyet e suksesit janë tre kategori. Kategoria e parë janë ata cilët çdo gjë në lidhje me suksesin e varen tek shkaqet. Në këto padyshim janë të humbur. Kategoria e dytë ata të cilët çdo gjë, gjë thon në dorë të Zotit dhe këta janë të humbur. Dhe kategoria e tretë, ata janë besimtarët e vërtetë, cilët i bën shkaqet dhe thon suksesi është në dorë të Zotit xhallal xhelalu. Dhe më të vërtetë, nëse njëri e bën shkaqet, ka të drejtë të thotë unë jam mbështetur Zotit për suksesin, për rezultatin. Shembulli më i mirë për këtë është profeti i Zotit, dhe i dërguar i ti, Muhammed alayhi salatu sallam kur emigroi nga Mekka në Medinë pse nuk doli dhe thoshte unë jam mbështet Zotit megjithëse ishte i dërguar i Zotit megjithëse ishte i dashur i Zotit megjithëse ishte në mision dhe gjatë misionit të tij profetik megjithëse i kishte të gjitha gjasat dhe shkaqet që Zoti ta mbronte megjithatë mori me vete shokun e tij më të ngushtë besnik mori me vete dy deve të ngarkuara me ushqim. U orientua me njëri që dinte rrugën për ta çuar nga Mekka në Medinë sepse nuk mund të ecën në rrugën nacionale, patjetër do të ndiste një rrugë nga Shkretira. Dhe njeriu kur futet në Shkretir është një si ndet. Nuk ka si të orientohet nëse nuk ka një orientues i cili orientohet nëpërmjet yjeve. Pa i bëri të gjitha shkaqet dhe arsyet, nëse takonte dikën rrugë dhe pyeste kush je, thjesht i pëtë përgjigjet përgjithshme pa dhe në emrin e ti, sepse besonte se lajmi do shkonte pas taj në meke. Pra gjitha shkajgjet dhe arsyet, dhe normalisht zotë i tha sukses, jo sa i kishte nevoj për këtë gjë, pa po për të nga dhe në ne neve një mësim praktik, ashtu se që kemi quajtur dhe ne emisionin ton, një ilustrim praktik bi islamin. Atëherë, të bësh shkajgjet. Që se ti i bën shkajgjet, atëherë po, me të vërtet mund të thuash, ta një mështetëm zotit. këta është të arsyet, se dikush ka ardhur tek profeti dhe i ka thënë ta lidh dhe vën e pastaj e më pas ti mbështetem Zotit apo ti mbështetem Zotit dhe pastaj ta lidh dhe vën. Do të thonë bëhet fjalë për çështje qëllimi dhe zemra dhe shpirti se puna ishte e njëjtë. Po këtë bëjmë më parë, sa profeti lidhë një herë, pastaj mbështetju Zotit. Lidhë një herë, bësh kaqë të arsyet, pastaj mbështetju Zotit xhallaxhelanu ti mbështetesh me kuptimin e plotë të mbështetjes që do të thotë ti a dorëzosh çështjen e Zotit pasi i ke bërë shkaqet. Pra me të vërtetë e bërë shkakun, u lodhe, punove, thua Zot në dorën të ndërë, është gjithë shkak. Katër, është që njëri ju të mendoj mirë për Zotin, pa e duhet të ketë, duhet të jetë optimist, që Zotin do të japë sukses dhe e pesta të kënaqet me caktimin e Zotit. Se nëse ti i mbështetesh Zotit duke bërë shkaqet, duke u dorëzuar Zotit, duke pasur besimin se puna do të shkojë me sukses, duhet të jesh i kënaqur me çdo që të ndodhi. Pse? Sepse ndoshta ajo që ti dëshiron nuk realizohet. Besimtari i vërtetë e din se kjo që ka ndodhur është më e mira për të. Nëse realizohet, u realizua dhe ky ishte për këtë shkak u lodha dhe dhe dhe, dhe u roptova. Nëse nuk realizohet, besimtar është i kënaqur se e din se Zoti i ti tij nuk cakton për të vetëm sa atë që është më robin e mira për robën e tij. Zoti i madh, shumë bukur, na thot në Kur'an: "Wa asa an takrahu shay'an wa huwa khayrun lakum wa asantu tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wallahu ya'lamu wa antum ja la ta'lamun." ndoshta ju e dëshironi diçka, ne kujtoni se është e mirë, mi pa është në keqen tuaj, dhe ju ndoshta e urreni diçka, mi pa është në të mirën tuaj, Zoti e din dhe njeriu nuk e din, ju nuk i dini fshehtësitë dhe urtësit e parapërcaktimit të Zotit xhel xhelaluhu. ishin disa prej ajeteve dhe disa haditheve, dhe disa orientimeve të islamit që e forcon zemrën e besimtarit dhe e bën atë të, të fortë në çdo moment sepse beson ka një Zot i cili është i gjallë, i përhershëm, i cili nuk e njeh lodhjen, nuk e njeh mundin. Wa tawakkal 'ala al-hayy alladhi la yamut. Mbështetju Zotit, i cili është i gjallë, i përhershëm, mbajtësi i gjithë shkaje. Ai nuk e njeh vdekjen dhe vdekja nuk është prej atributeve të tij. Kështu besimtari është gjithmonë i fortë në çdo moment dhe në çdo vështirësi që kalon lënë në jetën e tij, sepse ai beson se ka të bëjë me një Zot i cili është i gjithë pushtetshëm dhe se gjithçka, jo universi vetëm, po gjithçka është në dorën e tij. E përderisa gjithçka është në dorën e tij dhe besimtari me besimin e tij tek Zoti xhel xhelalu do të, të ketë një lumturi, sepse lumturia në radhë të parë është lumturia e zemrës dhe e shpirtit në momentin që zemra dhe shpirti ka një vend të rehim, ka një vend prehje, normalisht që dhe njëri ju është i lumëtër në jetën e ti, lusë zotin e madhë që të nabëj të gjithë neve për njëzve që me të vërtet i mështetën Allahut gjelalu porse me një mështetje të vërtet e cila plëtson kriteret që ne sa po i përmendëm, do të, të ndalemi për disa momente me një pauzë të shkurtër dhe më pas për të vazhduar me pjesën e dytë të emisionit që ka të bëjë pikërisht me një ilustrim praktik për këtë temë kaq të rëndësishme që është punë zemre, mbështetja në Zotin Xhela Xhelaluhu. Punë zemre, mirë po ishte e lidhur dhe me veprimet. Në Zotin e Madh, ndaj falë gjunat, mirë ta kofshim deri ather. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahu me mirësi dhe bekimet e ti dhe me shirën e ti qoftë mbi ju dhe mbi familje tuaja dhe me këtë dhe që ju donë juve zemra. Do të, të vazhdojmë me pjesën e dytë të emisionit ku do të, të flasim mbi disa ilustrime praktike mbi këtë shtyllë të rëndësishme me mbi këtë punë të rëndësishme prej punëve të zemrës që është mbështetja në Zotin Gjelle Gjelaruhu. Por se me lejoni që të shkojt diku shumë larg në kohën e Nuhut alayhi salatu vesselam për të parë se si, si profetët e Zotit në radhë të parë që janë shembull për njerëzimin e kanë kuptuar se ç'është mbështetja në Zotin dhe se si ata janë mbështetur Zotit xhallaxalahu normalisht si çdo profet tjetër dhe Nuhu alayhi salam për të thënë më mirë ai e nisi traditën e e thirrjes dhe pati kundështar nuk i besoi populli i ti, tij dhe vetëm që nuk i besoi e pergjinishtroi dhe vetëm që e pergjinishtroi, po dhe e e, e dënuan pati keq trajtime nga populli i ti, tij, derisa në një moment, domethënë Zoti i inspiroi, duke i inspiroi Nuhut dhe i tha O Nuh, s'ka bër të besuar nga populli i tij më shumë ose njëri tjetër përveç sa atyre që kanë besuar deri në këtë moment. Dhe në atë moment Zoti i Madh i shpall Nuhu te Alayhis një urdhër të çuditshëm. Mirpo kur beson Zot s'ka gjë të çuditshme. I thotë, O Nuh, ndërto një anije në tokë. Anije në tokë? zakonisht dhe normalisht dhe logikisht anije të eci në det. Të shne anije në tok. Një pa po, me që Zotit tha, Nuhu, e ndërtoj anije në tokë. Dhe Zoti si për habi, për habi njerëzor që të mund flas, i inspiron Nuh dhe i thot, kur të vi momenti ti do ta kuptosh. Cili është momenti dhe cila është shenja Zoti im? Ku të shpërthej kush furra ujë? Nga furra dali ujë? Po. Dhe me të vërtetë nuhu, e mbaroi uh, anijen ose arkën si shpërdorat në në libra të tjerë dhe futi gjallësat siç e urdhëroi Zoti me ndarjen që Zoti e kishte mësuar dhe në atë moment kur mbaron gjithçka një furrë shpërthen dhe nuk shpërtheu si shpërthejnë furrat sot, por se shpërtheu me ujë dhe normalisht nisi fortuna dhe u bë përmbyt, përmbytja për e madhe dhe Nuhu alayhi salatu wasalam bashkë me besimtarët dhe me gjallësat që ishin në arkën e tij në në anijen e tij derisa u vendosen në kodrën e quajtur Xhudi. Qala normalisht Zoti përmend këto momente në Kur'an kur ai ju thot besimtarëve që ishin me të i njofton se me emrin e Zotit do të, të ecim dhe me emrin e Zotit do të qëndrojmë. Dhe më të vërtet, mbas një kohë shpërthimi, mbas një kohë përmbytje, anija vendoset pikrisht në atë vend ku Zoti kishte lajmëruar në vendin e quajtur Xhudi. Në shojmë një rast tjetër të mbështetjes tek Zoti tek familjet e profetëve. Ibrahimi alayhi salatu wasalam i dashur i Zotit, kështu është quajtur Ibrahimi, po ashtu dhe Muhamedi alayhi salatu wasalam. E urdhon Zoti xhallaxhalalu që ta mori bashkëshortën e tij sarën dhe ta vendosi në luginën e Mekës, një luginë që s'kishte asgjë përveç këtë s'kishte të mbjela s'kishte njërës dhe normalisht Zotë i madh ka urcit e veta në gjë dhe gjë që udhëzon dhe orienton Ibrahimi Alehi Selam si i dërguar i Zotit e merë bashortën e ti i haxeren për të vendosur në këtë luginë që s'kishte gjalesa dhe që s'kishte asgjë Dhe ajo ishte më e çuditshme nga ngjarja është se Haxherja kishte një fëmijë të poshtë lindur, ai quhej Ismail. Dhe ai pinte gji nga nëna e tij, ishte shumë i vogël. I vendos Ibrahimi alayhis salam në Mekë. Dhe në momentin kur Ibrahimi deshit largohej, ajo kapet në kalin e tij dhe i thot ku po na lën. Ai nuk përgjigjet. Ajo i thot për herë dytë, ku po na lën, si po na lën? Ai nuk i përgjigjet. I thot për herë tretë, ku po na lën, si po na lën? Ai nuk përgjigjet. Pastaj ajo i thot, "Allahu të ka urdhëruar për këtë gjë? Sa Ibrahimi alayhi salatu vesselam Allahu atëherë tha Haxheria, atëherë Zoti nuk do të më humb. Zoti të ndihmoj." dhe largohet Ibrahimi alayhi salatu wasalam. Largohet deri në një moment kur nuk i shihte më. Pastaj ajo dashuria atërore për fëmin e ti, dhe normalisht dhe dashuria bashkortore për bashkorten e ti, e bën atë që di drejtohet Zotit Gjelle Gjelaluhu me lutje e madhe, lutje e Ibrahimit Alehi Salatu e Salam, a që përmendet shumë bukur në Kur'anin famelart. Nuk nëndalemi të klutja Ibrahimit Alehi Salam, po do të, të vazhdojmë me njarjen tonë. Hagjere, kjo grua zonjë, zote e pas më shiruar. Normalisht e ushqe u e saj dhe i dha për ujë që kishe deri sa të dyja mbaruan. Qartë bëndë? Hithë dhe sytë rrethe rotullë së kishtë asë gjë, një shenjë jetë. Pra në saj, vori re dy kodra. A që sot, sot njët me emrin kodra e sa dhe kodra tjetër ishte kodra e mërvesë nuk ishte një distancë e lehtë, ndërmjet tyre ishte një distancë prej 500 metrash afërsisht. Atëherë tha, po ngjiten në majën e kodrës se mos shoh dikë, ë, do të nivel më i lartë dhe u ngjit në kodrën e Safas pa spas tha po shkoj te kodra tjetër. Shkoj te kodra tjetër më pa spagjë 7 herë, kjo që muslimanët sot bëjnë kur shkojnë në Qabe për të bërë umrën, shkojnë 7 herë ndërmjet Safas dhe Merves. Dhe normalisht herën e shtat u dorëzua Zotit dhe ju lutë Zotit në atë moment sheh krye e njëllën Gjebrail të këfosht një i cili goditi me krahun e ti tokën dhe buroj një burim i bekuar a i quhet zem zem normalisht ajo i bëri i shkashet u lodh pastaj ju dorëzua Zotit dhe Zoti nuk e la pas dorë, normalisht ngjarja nuk mbaron me kaq. Kalojnë aty drejti tregtarët e Yemenit, cilët bëshin tregtin nga Yemeni në Sham, pa në ujë dhe shenja jete, qëndruan, kërkuan për ujit. Ngjarja është e gjatë, ne nuk ja, nuk u japim ujë derisa të na jepni për ushqimit, e kështu me radhë derisa më, radh, më vonë një pjesë e në njerëzve vendosen në Mekë dhe më vonë rritet Ismaili me ata njerëz, mëson gjuhën e tyre dhe jeton bashkë me to martohet me vajzën e tyre dhe prej aty pastaj u zhvillua populli i Mekës i cili jeton edhe të sot e kësaj dite në atë lugin të bekuar. Në dalim një moment tjetër të bukur, po kështu me familje profetësh, nëna e Musajit Alehi Salatu e Selam. Normalisht Musajt Alehi Selam lindi në një kohë, kur ishte viti i korjesë meshkujve, që do të thotë i ekzekutonin një vit po një vit jo, sepse e magjistar që ai kishte pran, i kishin i kishin thënë domethënë që e, vdekja do të vi prej djemve që linin nga hebrejt israeli izraelitët që jetojnë në Egjipt. E rëndësishme ngjarja është e gjatë. Dhe nëna në e Musait e lindi Musain pikrisht në atë vit. Haruni kishtë linë një vit më herët, dhe vitin tjetër, a e mbetet përsëri shtatë zënë, dhe lind në Musaj, Alehi Salatu e Selam. Dhe nuk e abortoj fëmin e saj, ashtu si shbëjnë në natë sot, sëpse normalisht aborti është indaluar në Islam. E lindi biri në saj, me vërtirësi, dhe mundohi që ta fshinte, sepse ushtarët kalonin në gjdo dit dhe bënin kontrol. Dhe ishte një moment, tjeloshi filloj të ritej, qante, kohë pa kohë, vend pa vend, Kështu që, që Zoti i inspiron asaj dhe i thotë, vendoset djalin në një sanduk në një argë dhe hidhen në lumin e Nilit. Subhanallahu. Një jo momentin me e thjesht njerëzore kur e, e situatën, fëmi i cili kishte nevojë për përkujdesje, pastaj të vihet në ark, pastaj të hidhet në lumë, shumë e vështirë. Megjithatë, në, nëna e Musait spatoi urdhrin e Zotit, Çelal Xelalu dhe e hodhi fëmin, ashtu si që urdhërojë Zotit. Dhe fëmija në një moment caktuar gjatë lëvizjes në lumë, zgjohë dhe fillon të qaj, dhe u zgjua pikrisht pranë palatit mbetëror feraunik. Gruaja e Firaunit qëndronte në kopshtet të cilat derdheshin mbi lumin e Nilit dhe kur dëgjuan një zë, ranqetësi, pastaj u orientua se nga vinte zëri, pastaj e morën arkën e hapën tha kjo është një dhurat prej Zotit dhe dhjetë pasta historia. Dhe që është me bukra, si ka mundësi që Feraoni nuk e ekzekutoj këtë fmi i cili kështë e lindur në vitin e ekzekutimit, exekutim, të djemve. Kjo pra është përshqia e të madhit Zot dhe kjo është kur njëri ju i mështetit Zotit duke në tjekur mësimet dhe orientimet që vinë nga Zotit Gjellegjelarun. Mos shkojmë largë me që jemi në familje në Musajt a.s. Gjithë besoj se jemi në dieni ose shumë mund të jenë dieni për faktin e provave që kaloi Musa e të tjerë të janë shumë. Unë do dalim një moment shumë më deciziv që e kalon Musa alayhi vesselam. Momente kur afrohet Firauni dhe ushtria e tij pranë besimtarëve të cilët ishin të zhveshur nga çdo lloj armë, aq sa po hi të hidhej shtiza arrinte tek njerëzit dhe Musaj ndodhët për para detit. Në atë moment, njerëzit i dhejtohen Musaj dhe i thonë, inna le mudrekun, sa ta në arritën. Normalisht, shumë afrë. Shfarë tha Musaj e re, Rejë, sëratu sëlamë, Kella inna mai rabbi se jehdin, tha ja, tha ja. Kurën e kurës, kam zotin tim i cili do të më orientoj. Dhe me të vërtetë, Zoti e urdhëroi Musain dhe i tha: "Godite me shkopin tënd detin i cili do të ndahet jo ja në një rrugë, në 12 rrugë të thata dhe do të kaloni të qetë dhe me paqe, dhe normalisht unë nuk do të ndalem në detajet e ngjarjes, por më intereson mbështetja e fortë në Zotin Xhelel Xhelaluhu që kishte Musa i alayhi salatu wasalam." Nëse do të ndalemi në disa ilustrime të tjera që tregojnë Më e madhen Zotin Gjelle Gjellalu Transmetohet se profeti Alehi Selam Ifton një ditë shok të ti që të kontribojnë Dhe normalisht Thot Omeri me vetën e vetë Thot sot Ska për të makalu e bubekri Sepse kanë qenë njës që garonin të mira Jo si ne sot që garojmë Në dynja, ato garonin për qështje Ahireti, për qështje gjeneti Tha Omeri sot Tha do të bëj një punë, tha që zot më makalu e kure bubekri Dhe me të vërtetë, mlodhi Omeri pasurinë e tij, e ndau në dy pjesë, gjysmën la për familjen dhe gjysmën e dorëzoi profetit sallallahu alajhi dhe me kënaqësi po priste në me zhlisin në të e profetit Alehi Salatu Selam. pak, vjen e bubekri. Normalisht dhe këtu e ka kalu omejë se erdi i pari. Vjen e bubekri dhe e derdi pasurin për para prejrit e profetit Muhammed Alehi Salatu Selam. Tha profetit, Qëfar i ke lënë familjes? Tha Ebu Bekri, i kam lënë familjes Allahun, dhe të dërguarin e ti, sallallahu aleyhi wa sallam. Tha Omeri, e me ty nuk garohet me. Shle kotë me garu me Ebu Bekrin, zoti që ofti knashur, prej ti. Në moment tjetër, Bilali, muezini i profetit, sallallahu aleyhi wa e majnë mushrikët, pra politeistët, në një ditë të nëzet vere, në mesin e shkretë të tjërës, dhe i vendosin në gjokës një gurë të madhë, sa që vetë të mërë të frimë, s'kishtë e fuqi për gjë tjetër, edhe a i i mbështetër në Zotin thoshte, e hadun, e had, një, vetëm një zot, sepse ato e dytëronin që mos beson të një zot, po të beson të në idhujtë. I thonin, politeistët rreth tij. Ha, le të shpëtojë Zoti yt. Ku e ke Zotin? Ai thoshte vetëm një, vetëm një Zot. I shkon lajmi e Bubekrit. I thot dikush o Bubekër, thot Bilalit po i vepro po, Bilalin po e dënon në këtë formë. Vjen e Bubekri duke vrapuar dhe u thot atyre sa është në këtë sklav. Thonë ato asë një grosh, thotë ja, ja, ky është i shtrenjt shumë. E rëndësishme është bërë një tregti kundërt, pagua në Bubekrit dy asaj që ato kërkuan dhe e merr Bilalin dhe e liroi dhe Bilali mbas asaj dite jetoi me nder dhe me ballin lart si besimtar i vërtet dhe i sa i erdi vdekja në këtë gjendje, Zoti qofti knashur prej ti. Normalisht njerëzit si çdo herë do të flasin dhe filluan të përgojojnë Abu Bekrin në këtë rast. Njerëzit e Mekës që nuk e kishin konceptin e besimit, çishte ky akt, e po than ndoshta Bilali i ka pas bërë ndonjë të mirë më herët dhe ky e kompensoi në këtë formë. E Zoti i Madh zbriti ajete kuranore. Zbritja ajete kuranore për të treguar se Abu Bekri këtë punë nuk e bëri vetëm se për të kënaqur Zotin Xhelal Xhelaluhu, Në kapitullin e Lejl, në surën e Lejl, Zoti thot: "Fa ahadin indahu min ni'matin tujza illa bi tigha'i wajhi rabbihi al Se ka bër se kishte ndonjë shpërblim për të dëm shpër, për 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 të kthyer tek njerëzit, porse vetëm se për hir dhe për kënaqësinë e Zotit xhallahu. Do ta mbyll me një ngjarje se me të vërtetë dhe koha dhe më thënë, po shkon, po për e përmbushim kohën, ndoshta nuk e kemi te kaluar dhe kohën, sepse thonë a i që fletë asë njëherë nuk lodhet, rasti i Imran ibn Hoseinit, zotit që ofti knajqë për e ti, normalisht ndër njerëzit që ka pas shumë pranë, ishte dhe njerëzit për e tabinve që e donë të shumë dhe i tregonë të, dhe thënë, shumë gjëra nga jeta e ti dhe jeta me profetin Aris Rasa. Dhe i thot në smundin e vdekjes, i thotë, eja se thotë duat të thëmë diqka, i thotë, çfarë do të më thosh? Thot uh, nëse un jetoj mbas kësaj sëmundje, mos fol, mbaroj sekretin. A nëse vdes ka problem as vdekjes le thuhet. Tha çfarë? Thot un jam prej atyre njerëzve që me lajket e Zotit, engjëjt e Zotit më përshëndesin. Ky pra ishte Imran ibn Hussein, Zoti qoftë i kënaqur prej tij, i cili ishte për aty në burrave të vërtet, që i mbështetëshin Zotit Gjelle Gjelaluhu në gjdo moment të jetës të tyre, Zotit në bëft mua dhe ju që po mëndishtin në këto momente për aty në njerëzë që me të vërtet i mbështeten Zotit Gjelle Gjelaluhu dhe të qështjet e tyre ja dorëzojnë Allahut në basi janë lodhur, në basi janë munduar dhe në i kanë bërë shkashet në mënyrë që me të vërtet të presin suksesin prej Zotit Gjelle Gjelaluhu. Tash me këti emision një erdi fundi, qofshin në mbrojtje e Zotit në amanetin e ti, Zotit ju për cilë të kudo qofshin me mëshirën e ti, në begati dhe mirësit e ti, juve, familjet tuaja, uaja, dhe këdo që ju keni për zemën, Zotit ju andë qoftë uve në jetës me dritën e imanit, me dritën e besimit, me dritën e islamit. Dhe e njëherë tjetër, mi u takofshin, Zotit ju nderoft.